Zhvendosja e tregtarëve të sendeve të përdorura tek i shteti ka sjell pakënaqësi në radhët e tregtarëve. Ata ankohen se nuk kanë kushtet minimale për të tregtuar dhe as ato higjienosanitare. Një grup tregtarësh kanë shkuar sot edhe pranë Bashkisë së Korçës për të kërkuar nivelimin me granit të zonës, rrethimin e saj dhe krijimin e kushteve të përshtatshme për të tregtuar. Ja më shumë se 50 tregtar që u zhvendosën dje nga hapësira rreth markatës së shijes, ku ishin të sistemuar provizorisht. Sot ata kanë nisur të nivelojnë vetë çeshin dhe të digin ferat e shkuret që kishin zaptuar këta hapësir të braktisur për vitesh. Venin duhet të bëjnë të pasin një me granil të shtruar. Do bëjnë banja, do bëjnë gazan plerash, venin tjetër gjam këtu. Këtu janë 150 veta, moj. E qënë kokë njeri. Pëtë të rinë pa punë? Ka dy ditë. A që ditë më sinë? Dhe një varë garantie. Do mbush është garantinë këtu të tërë. Për ta ko jemi? Për një dita, për një muaja. Na o që ka pazari lartë. Imë në ati në oqën, erdi policia. Erdëm këtu në oqën policia prapë. Ne jemi njerës të tërdu anë bukë të tjetojnë. Ne në solën këtu, po shumë keqë, shumë keqë. Hajtë ati ishim sa më mirë, më ndryshe ishim. Po këtu në plerat në ka e në edhur, shumë keqë. Katastrofe madhe. Kemi fjetur këtu mbremë, se s'kemi asë gjengë, në kanë e lënë pa vend, pa gjeshë, ku jemi në baltë, në plerat. Ja, i tërmalë jashtë, jashtë, ku mund të vete unë? Unë me një pazare mbaj shtëpinë, kam dritat, kam ujën, ku mund të shkoj unë? Shka kushet, një shira këtu, mbarovi pazare. Tregtarët kërkojnë krijimin e kushteve të përshtatshme për të punuar dhe garanci se sa do të qëndrojnë në këtë teritorë.